Shiqo, unë e kam motrën diasporë. Unë menoj që përfitues ma të madh të diasporë jemi ne. Duke pas parasysh diasporën, ju jeni në teren. Qysh është atmosfera? Ndryshe është, ndryshe është. Kjo është e pjesa e propagandës. Ju tregova ma herët, kur ne kemi qenë gjanë të i bo punë të Kosovës, pra të bo Trepçën, pavarësinë energjetik, ushtrinë për i me, Kurti edhe Vetëvendosje ka investu këtë industrinë e tyre ose ushtrinë e internet, po vazhdojnë me investu. Ka bo përpjekje të madhe me i bind diasporën se veç ky është i tyre, po shiqo, unë e kam motrën diasporën. Edhe ata janë na jemi, nuk dohem, unë si ndoj vëllezërit e motrat mërgim me ne, një numër shumë i madh i tyre ka ardhë me na votu, enkas veç për ne, veç për Aleancën. Na kanë vizitu në zyre, na vizitojnë nëpër degë tona, çdo kun. Unë menoj që përfitues ma të madh të votës diaspore jemi ne, e po ju tregoj pse nuk kem pas sistem të mirë me mbledh votën atje. Herën para kësaj kemi marrë vetëm 2100 vota, tani do t'i marrim ato 2100 atje, po na kanë ardhur edhe disa mija këtu me na qitë votën, i falenderoj shumë, më vjen keq që ju kem nxjerrë telash. Më vjen mirë që kanë ardhur në Kosovë, sado pak me pa vendin, shpresoj edhe kthehen mirë atje, se prej zorit janë atje.